Biz gençlerin sesi olan küresel sahneye ve Akasya'ya hoş geldiniz. Bugün yine Prizren'deyiz. Kültür başkenti olan Prizren'in belediye başkanı Ünter Haskuka. Bugünkü röportajımızı Arnavutça dilinde yapacağız ama tabii ki Türkçe altyazılarla. Ve şimdi konumuza dönelim. Merhaba, hoş geldiniz Prizren'e. Ben Türkiye'de okudum ama yani İngilizce okuduğum için Prizrençe Türkçe'ye konuşuyorum da çok. O yüzden tam yani herkes anlasın diye isterseniz Arnavutça devam edelim. Yani siz dediğiniz gibi alt yazıyı olacak için belki problem olmaz. Zaten müteahhit. Me filim donatan prima po ada audienza. Podana vedet donatan kuşeni, çakini boniyet, dete donatan çüşkeni aritik tu. Un faktik eşte я милиндо не види ни мене што стал тетра, е нормал дери на гимназском чан Призрен, постои потоа жду студијата ми е на Приштин, факултет на економис, универзитет на Приштинас, понатко на ким чан универзитет кај чан им бијулур, пошто како се масове се репресионит Милошевичит, е маси че ne kemi qenë general që ushtria sërbe në atyrë ke për ushtrije, ka qenë lufta në Kroaci, pa ta vendosë me i kjashtë. Edhe autobuzi i vetëm atërë që egzistoj ke pre Prizrenit për vendet e jashtme, ka qenë për Stambol, e pas taj pa ta hinë në projimin pranus, edhe pa ta fitu atje Universitetin Bazici, që ishtë një universitetin mirë, edhe vazhdova studimet atje, mas studimeve u ktheva në Kosovë, mas luftës, domethënë edhe mas studimit me master. Edhe atëherë me njëherë pata fillu me disa organizata ndërkombëtare, ma vonë në Universitetin e Prishtinës, jam njëri ndër themelusit e Departamentit të Psikologjisë në Universitetin e Prishtinës. Gjërsa kam ligjeru në Universitetin e Prishtinës, pata regjistru edhe doktoraturën, po kësa e rallë në Gjermani, në Minhen. Masi që e kreva doktoraturën, vazhdova aty, po kam punu edhe me shumë organizata ndërkombëtare, si UNDP, kom qenë ullëherë si ekipit për politika, ullumtime dhe komunikim. Po në vitin 2014 pata vendosë që me bëti qka edhe për gjenjen politike, edhe pata pranuar kërkesën e Lëvizjes Vetëvendosje që të bashkan gjitem si kandidat për deputet në atë kohë, edhe pas taj fitova u bëna pjesë e legislaturës, do më dhe Kuvendit Republikës Kosovës, edhe në zgjellet tjera që kanë qenë në vitin 2017, prapu pa ta zgjell deputet, po në fund të vitit kanë qenë zgjellet për kryetar komune, ku kërkun që me bua kandidat për kryetar për Prizrenit, dhe nga ajo kohë jam në detyren e kryetarit e komunës Prizrenit. E keni një karjerë shumë të gjonëve që se ne po marrë një inspirim të tepën të modhe nga ju, se ne dhe pinimoni edhe të rinjve në shumë aspekte, edhe jeni si një idol për ne e shumicën e tjerve. Në film do të këtejmë gjatë kohës që janë kënë ato demonstratat e kohësëve, që janë kënë ato vështërësit për një i ri, si në që jena për më arritë me studiu diqka? Po, tash, faktikisht, unë kam qenë shkollë fillore, faktikisht, ku kam fillu demonstratat në Kosovë, edhe pas taj shkollë të mesme me kur Miloševiqi pat hek autonomin e Kosovës, problemet në në mbajment që atëherë, si për shambull, minator të Trepqës u patën nguhuar në minierat e Trepqës, edhe ne në shkollën e mesme, atëherë këm qenë gjimnazin Gjon Buzuku, patëm organizu njëtë, në dhullon greva e kështu më rallë, po, si më tonë, kjo ka qenë pjesë e jetës atëherë, se kretë Kosova ka qenë në një represion, edhe populli ka kalën në rezistencë. Normal, në studimet e mija, kër pata shku në Prishtinë, ne kemi studiu në përshtëpi, dhe më tonë, masi Universiteti ka qenë i okupun nga forcat serbe, edhe o dashtë më shku në përshtëpi. Ka qenë një periull e vështirë, edhe normal, edhe atë kohë u patën fillu me organizu demonstrata, protestat të ndryshme. Po në drejtë me thonë, dhe më thonë në 1994-ën, pata emigru ose pata shku në Stambol, edhe pata vazhdu atje. Normal,
çdo vit për pushime, kam qenë në prizren edhe e ndishim atë gjendjen e cila ka qenë shumë e rënduar në aspektin politik. Për si do qoftë, mirë mbaroi për ne, tash jemi të lirë edhe shpresoj që duhet vazhdojmë me punu për të mirën e shtetit tonë. Faleminderit shumë për të sekretar. Për shtyre edhe ke shukon edhe koha që keni pas studimet gjatë Turqisë që janë konë vështirësi dhe cilat janë konë të mira që keni marë gjatë asaj kohë? Po. Po drejtë më thonë, në atë në kohën kur kam qenë në fillim të Turqinë, në 94-ën, atje pak gjendja ekonomike ka qenë problematike, për neve ka qenë mirë nga se ka pas një farë inflacioni, edhe në aspektin të ardhurave nga Kosova, në mundon kemi kalu mirë ekonomikisht, nga se, si për shembull, unë e bësha krasimin, dilke një që si në Prishtinë shpenzimet e studimit, dilshin prafërsisht një të si në Prishtinë, po të në të njëjtin kohë atje ka pasur edhe mundësi të tjera ku faktikisht ke mujt me apliku për bursa për këto edhe kam qenë përfitues i disa bursave, domethënë edhe të Universitetit Boazici, po edhe të organizatave të cilët janë domethënë shoqatat të mërgjimtarëve me priardhje nga Ballkani, qof shqiptar, qof bosnjak, qof domethënë të gjithë ata që kanë emigruar nga Ballkani, kanë pasur federatat edhe bursat e tyre që jepshin, edhe kam përfitu nga ata edhe me një farë aspekti, kjo ka qenë avantajë që në aspektin ekonomik nuk ka qenë keq, po në të njëtin kohë edhe kam punu për ndaj gjatë studimeve, me kompenzu ato, po normal ndihma e familjes ka qenë më e madhe. Në anën tjetër, Universiteti Boazici është universiteti parë amerikan jashtë trojeve të Amerikës, 1864 mesa e di është formu, edhe është një universitet cili ka një traditë shumë të madhe në aspektin e arsimit, edhe është një ndër universitetet më të mira në Turqi. Dhe për ato kam qenë i befasum me standardin e ligjëratave, me kualitetin edhe me domethënë njohurit edhe të kolegëve studentëve të cilët i kam pas në klasë ose në studime. Drejtë me thonë, vitin e parë kam pas shumë vështërësi, se ne kemi qenë në sistem paralel këtu, në për shtëpi, matematike nuk kemi pas që aqë të fort, sidomos dy vitet e fundit që kemi studiu në për shtëpi, në kanë mungu ato dijet, ose s'kemi marrë, si më tonë, të gjitha gjërat që të dash me ditë matematikë. Kur pata hinë për klasat, se edhe pse kom studiu psikologjinë, në kam studiu psikologjinë si shkencë natyrore, do më tonë, psikologjin bjeviriste, e cila ka pas dy matematika, bile me integrale, me derivate, me sene. Në anën tjetër, edhe në studimet ma uan shme, dhe më tonë vitin e dytë, kemi pas dy statistika, edhe shumë, si më tonë, psikologjia konsiderot si shkencë natyrore, si shkencë atjera, kimia, fizika, shkencët e medicinës, e kështu më ratë. Edhe për atë aspekt, kemi pas shumë vështërsi, jo vetëm unë si student i prizit nga Kosova, po edhe student tjertë si të vinë nga bota nga jashtë, kam pas probleme nga se në Boazici për me hi, nga 1 milion aplikant në Turqi, hinë 10.000 të partë, edhe tash na ishim edhe student nga jashtë që o tash me qenë nivel me këta 10.000 më të mirët gjeneratës, edhe me mujtë me kërë suksesë. Normal vitin e parë, si tash, kam pas probleme, po në fund të vitit i patallon të gjitha provimet, edhe pse nuk kam qenë i kënaqur me nota, se gjithmonë kam qenë me nota të larta, po pastaj nga viti i dytë pata zonë hapin me studentët të tjerë, i pata më kompenzuat, deficiencën në shkenca natyrore në vitin e parë, duke mësu shumë a shumë, duke kalu shumë kohë në bibliotekë, kështë më rrallë. Po, në ka viti ju, në që kene shku fakultet, edhe në tash, nuk kanë ndryshu prapë e kena, si zonë, që vina, këtu e kena atë probleme me matematikës, zonë, në mundi me vrejt këtë ata, edhe bje Balkanet dhe shteteve tjera, kanë pa qatë problemin e njëjtë, përveç të e, zonë, kërë e kene krye që studime, zonë, në universitet, zonë, në Barqëllë, kene vazhdo edhe për master, që shkone adventura e masterit për juve? Po, po, si tash, mas studime veçlor, në vitin e vitin e 4, që atje është me 4 vite, dhe më në studime, në vitin e 4, pata vendosë me vazhdu studimet master, përshka këte pata arrit një mesatarët mirë në studime. Normal e la, aty janë provimet pranuse, hinë në një provim pranuse që është i
faktikisht bëhet nga ana e shtetit, në të gjitha spodia është ende ashtu, po atëherë ka qenë less edhe pa ta hinë atë provim edhe pa ta fitu të drejtën me, me studiu. Edhe normal pastaj edhe në universitet ki intervista me profesor edhe në fund të selektojmë. Unë pa ta zgjell në psikologji, masë që e krynë, ne kemi pas dy mundësi, psikologjin këshilluse ose edukative, edhe psikologjin sociale. Unë pa ta zgjell psikologjin sociale ose në shkencë, në institutin për shkencë sociale, me vazhdu studimet. Normal, masteri është me të vërtet për mu ka qenë një eksperiencë shumë ma mirë, ose shumë ma, si me thonë, që ta të bën me, me studiu nga vetvetia, në, me një farë aspekti me motivim të mbrendshëm, e jo të jashtëm, nga se aty janë pak studenta, zakonisht së përdi në universitet e tjera qërë, po në bazi që ne kemi qenë 8 apo 9 veta në klasë, edhe të gjithë procesi mësimor ka shku me debat. Do të thonë para se me shku në ligjërata, u dasht me lexu 100-200 faqe të tekstit, edhe pastaj gjatë ligjëratave, gjatë debatit, me diskutu për opinionin tonë lidhur me çështjen që është që u dasht me lexu. Edhe me vërtet ka qenë një eksperiencë shumë e veçantë, edhe për zhvillimin e ideve, për diskutimin e perspektivave të ndryshme për problemet shoqënore që ti kemi. Edhe drejtë me thonë, duke i debatu atër, edhe atër një profesoresh që në kom pas mentor edhe temës diplomës, më pa thonë ti, ti e shumë interesum në aspektin politik edhe aplikimin e psikologjisë në politik, ose si me ndryshu gjërat problematike në shoqëni, më pa të parashiku që, kim, që kam u marrë me politik, po në atër zbesoj isha, po erë në atë stat. Normal, edhe postoj kemi një vit, apo gjysëm semestri atje, deri në një vit të gjysëm për me bot temën e diplomës, me bo hulumtimin, me shkryt tezën edhe me mbërët tezën e magistraturës. Mund total më pa të shku 3 vjetë shtu, dhe më donë se 6 mujë kanë qenë pak për me përfundu tezën e diplomës, prandaj pa ta kërku vazhdimin deri në një vit të gjysë. Si do qoftë, të gjitha këto eksperienca ose mundi gjatë studimeve më është përbim mirë nga se aftësit dhe shkatësit që i këmarë atje kanë qenë shumë të rëndësishme për punësimin tem kur jam këtu në Kosovë, s'kam pas nevoj as me kërku punë, drejt për drejt më kanë kërku, do më edhe në organizatat ndryshme, edhe në Universitetin e Prishtinës, po edhe në edhe vetë vetë ju. Po, në basë këti më në thanë pitur që në pas adventurë, që në këthim në Kosovë, si loko në thanë adresa e parë që keni hisë si në jeni punësu? Po, me njëherë mas Turqis, faktikisht jam punësu këtu si ligjerus në, në atër ka qenë shkolla e lartë pedagogike në Prizren, ku faktikisht kam ligjeru hyrje në psikologji edhe psikologjin zhvillimore, dy lëndë për studentët ose studentët që kanë studiu mësimin klasor edhe gjuhën angleze për mëse. Pastaj, mas një 3-4 muaj, më patën thirë edhe në Universitetin e Prishtinës, nga se vitin 2003 apo 2004, të arsë më mëjë men, u patë kryu Departmenti i Psikologjisë me profesor nga Amerika, Gjermania edhe nga shtetet tjera, edhe faktikisht atyre ju duhej edhe staf nga Kosova. Në Kosovë ka pas vetëm 2 doktora shkencash, edhe në atë kohë kemi qenë 2 me master, une edhe një koleg tjetër, i cili ka studiu bashkë me mund në Istanbul, Ali Riza Alineju, i cili faktikisht ka studiu në drejtimin tjetër, e ka studiu në psikologjinë edukative për këshillim. Edhe faktikisht ne të dy kemi qenë angazhum, pastaj ka qenë edhe një koleg tjetër nga Shqipnia si staf vendor. Edhe më vonë vazhdum. Po në të njëjtin kohë unë si tash pata fillu me punu edhe me organizatat joqeveritare, sidomos me programin për zhvillim të kombeve të bashkuara, UNDP, ku jam marrë me shumë studime, hulumtime. Që kemë shkut shumë artikuj të ndryshme, a më një ka dhëmë mrenda aty artikujve, e qka ka pas që edhe me pas audienca pak?
Po, janë dy, domthonë në aspektin e artikujve të cilët kam bërë në psikologji, normal jam marrë me tezën teme të diplomas të cilja ka qenë zhvillimi moral edhe zhvillimi i fazave si mas Kohlbergut, që është një fush e studimit të zhvillimit të rezonimit moral, edhe po ma vonë ju marrë edhe me hulumtimet të ndryshme të cilët kanë bëjmë me epidemiologjin, sidomos mas luftës ka pas trauma edhe një studim epidemiologjik për Kosovën, e cila ka matë stresin post-traumatik, pastaj depresionin, ankthin edhe problemet të tila. Po po ashtu, ma vonë në karierë, kam qenë i përfshirë edhe në studime me Asociacionin Evropian për studimet të përdorimit të drogave, nëse substancave psikoaktive, ku kam për herë të parë Kosovën e kam shti në këtë listë, duke e bërë hulumtimin në Kosovë, me nëzënsit në përshkollat e Kosovës. Ndërsa në anën tjetër me UNDP-n kam punu ma shumë në hulumtimet e opinionit, edhe në hulumtimet të cilët kanë bëjnë me zhvillimin njerëzor. Domethënë OHB-ja ose programi për zhvillimin e kombeve të bashkuara e ka një raport i cili quhet Global Human Development Report, i cili faktikisht nëse përkthejmë është raporti i zhvillimit njerëzor ku maten indikatorë të ndryshëm të zhvillimit, jo vetëm ekonomik, por shikohet edhe arsimi, shikohet edhe shëndetësia, edhe mblidhen të gjitha indikatorët, edhe në fund jepet një indikator për zhvillimin e atij vendi. Edhe në këto raporte, faktikisht kam qenë si shkrimtari kryesor, ose ullheci ekipit të shkrimtarve dhe të analistëve, edhe në ka qenë do raporte, si e të kemi quajtë, raportet e paralajmërimit të tashëm, sidomos raportet që të masin kënaqëmërinë e qytetarëve lidhur me shërbimet e ndryshme, për po ashtu edhe kënaqëmërinë e qytetarëve lidhur me zhvillimet që të ndodhin dhe problemet si të ata i shojnë në shoqëri. E këto raporte kemi bërë çdo 3 muaj, për shembull, janë mbi 24 raporte që janë bërë për Kosovën me këto, kanë qenë publike. Edhe në të gjitha këto faktikisht kam qenë ullheci i ekipit për këto raporte. Janë edhe raporte tjera, por këto janë më kryesore. Pra është të tërë kemi pas një uhtim, do në tëmë përveç Turqisë, Kosovës, kemi pas një uhtim në tëmë Gjermani, që kemi kryer doktoratën, edhe atë pjesë në mundime në kazu njëve? Po, si thash na, Departamenti i Psikologjisë në Universitetin e Prishtinës i ka mungu stafi me kredenciale akademike, mas kemi qenë master, atër me një marveshje, faktikisht jam përfshirë në Universitetin Ludwig Maximilian në Minhen, për studimet të doktoraturës, po këtu një gjë e mirë që na ka mundësu universiteti është që mas ne kemi qenë ligjerus edhe në Universitetin e Prishtinës edhe kemi majtë edhe ligjeratat edhe pse kemi pas master edhe notimin edhe hulumtimet që të kemi bë. Universiteti Ludwig Maximilian ka pranuar që këto orë që i bëjmë në Universitetin e Prishtinës të përfshihen si orë studimore nga se si përshemë si mas kurikulës në Gjermani është që çdo student i doktoraturës duhet një pjesë të kaloj në hulumtim ligjerim edhe pjesën tjetër në përfshirjen në për lëndë të cilët i jep. Edhe kjo ka qenë ajo që faktikisht në kanë mundësu ata, e pastaj me vizitat të kohë pak skohshme, do mëndonë gjdo 6 muaj ka një javë, 2 javë, njëherë këmë qenë edhe më shumë se një muaj, do mëndonë një muaj e gjysëm 2, me botë tezën e hulumtimit që ka qenë në fund një liber, prapë libri ka qenë lidhur me zhvillimin moral dhe efektet e luftës në zhvillimin moral. O dashtë me përpilu ato edhe pastaj me mbrojt, po du me theksu që studimet e mija master në bachelor edhe në master ose magistratur më kanë ndihmu shumë në doktoratur nga se nuk më është dashë shumë me studiu, vetëm me apliku që ato që e kumë për të cilin kam studiu më herët. Po normal, doktoratura është më shumë studim i diçka të ri, i cili faktikisht nuk është studiu prej të tjerëve, edhe teza e doktoraturës me të vërtet ka qenë ndër tezat e para, e cila ka tregu që
me një farë aspekti lufta ndikon negativisht në zhvillimin moral ose në stadet e mendimit moral tek popullata, nga se domthonë më përpara kanë qenë do ulëmtime tjera të cilët kanë treguar kundërtën, po ata ulëmtime kanë bërë vetëm me njerëz të cilët janë shumë të ngritur. Nëse ulëmtimi ka treguar të njëjtën, faktikisht kur njerëzit janë kanë potenciale intelektuale edhe kështu, ndoshta vështirësitë si lufta ndikojnë edhe më shumë që ai të ngritet edhe më shumë, por për popullatën gjenerale, e cila nuk ka, domethënë, ndoshta kapacitete të tilla, ndikon negativisht në aspektin e mendimit moral. Kjo normal, Gjermania është një vend i cili, sidomos në psikologji, është vendi ku është lindë psikologjia, në Leipzig në 1878. Edhe si një vend nga i cili psikologjia si shkencë është ka lindë edhe ka është përhap në botë, me të vërtet vetëm si për shembull biblioteka e departamentit të psikologjisë, mos them sa e gjithë biblioteka universitare e Prishtinës, po sa gjysma e saj, po me të gjitha ato libra, është një vend ku ti mundesh me zhvillu shumë mirë, domethënë atë fushë të cilën e don. Normal kam pas edhe një mentor që cili ka qenë shumë si më thonë, edhe mikpritës për Kosovar, edhe ka kuptu gjendjen tonë, edhe në ka ndihmu shumë në aspektin e si më thonë, disa land të cilët faktikisht odasht vetëm në gjermanisht, e në ka pranu që ne ta bëjmë në anglisht e kështu më rol. Edhe në atë aspekt po më vjen keq pak se nuk kam mujtë edhe gjuhën gjermane që shumë me përvecu, se kemi bon në gjuhën angleze. Po tash du të më thonë që në shumicën e vendeve të botës, doktoratura, magistratura është në gjuhën angleze, për shkak se botimet në revista shkencore bën në gjuhën angleze në shumicën e vendeve. Po me vërtet ka qenë një eksperiencë mirë. München është një qytet shumë i bukur. Nuk është më i bukur se Stambolli, po çfarë do të thotë. Dhe kemi pas një udhëtim shumë breslinës dhe inspirus gjatë këti nga karierës, do më thënë, që një vazhdu. Edhe tri që dojnë me vazhdu në pjesën psikologjike, qatë këshin të konë, mi thonë aty në do thënë, shkoni për kësaj rrugës, është që të në vështërësit, a më një mi ka uzo këto? Tash, unë diqka do më thënë, për njerëzit të cilët i gjenë, ose dojnë me zgjellë profesionin. Duhet me mëndu 5 apo 10 vite ma vonë, se qëtër ti ndoshta kemi përfundu masterin edhe kështu, cilën fush po do në studiu. Unë drejtë me thonë para lufte, kure pata, se ka qenë para lufte në 94-ta, kur pata zgjell psikologjin, shumë njerëz në Prizren, s'po thonë që kanë lujt ajgare, po me një farë aspekti të shenë që kemi me bo me psikologjin, kemi me të papunë, dhe kërkush nuk shkon të psikologi këtu, pëse kanë mendu se psikologjia është vetëm klinike, dhe mëndonë dikush ka me shku edhe ka me kërku dimën e psikologikut, do më thonë ajo aspekti terapis, po nuk kanë kuptuar se psikologjin si një shkencë që merret me shumë fusha, do më thonë prej do më thonë tash kemi prej psikologjisë zhvillimore deri te psikologjia sociale, po kemi edhe psikologjinë industriale, organizative, edhe fusha tjera psikologjia tash edhe kemi ambientale, si për shembull që merret me ndryshime klimatike edhe çush duhet me do më thonë duhet më adaptu për ato. Po prandaj, dhe më thonë, me një farë aspekti nuk më kanë marrë seriosisht dhe mendojshin se po studiojnë diçka që kërkur s'kam e pas nevoja dhe kur s'kam e gjatë punë. Po ju nëse zgjidhni një drejtim i cili mendoni që kam e pas perspektivë edhe doni atë drejtim, atër gjithë gjithë tjetër shkon vetë ju. Sendi më rëndësi është që kure merë studim ose kure shkon ligjërat, me qenë interesun për ato. Nëse nuk ti intereson, atër me siguri diçka është problematike, dhe më nuk është diçka që kam e jullon diçka ma shumë. Për ndryshe, unë në fillim Prishtin, kërë kam shku për studime, kam fitu edhe arkitekturën edhe ekonomin. Pas të e pata vendos për ekonomin. Po drejtë me thonë, ekonomia, kam lezu shumë më herët, edhe nuk, kërë shku e kësha në ligjrata, nuk e nisha vetën kureshtar, nuk mi, dhe mëndon, do senda që ligjëroshën profesor i dija, ose nuk kanë qenë gjërat normale, edhe nuk më ka nëzit kureshtje.
Prandaj edhe nuk kanë qenë edhe ndoshta aq të suksesshëm për një vit studime sa kam qenë në Prishtinë, ndoshta për shkak situatës politike ekonomike. Po kur pata vazhdu studimet e mija në Istanbul, me të vërtet një vitin e parë kam pas anglisht, pse bazi që është në gjuhën angleze, edhe u dashtë anglishtën me kalu për me vazhdu studimet. Aty, faktikisht, kur kam qenë në përligjërata, me të vërtet në zitke kureshtjen, sa u këthesha në konvikt, mesha librin, lezojisha për ato që ndihjojsha gjatë ligjëratës, edhe që ka qenë më interesante shkojsha në bibliotekë me gjatë librat në ndryshme lidur me çështjet edhe studiojsha. Kjo është me nëndësi që dhe mëndon atë fushë që keni me bojt gjatë jetës, ju me qenë t'interesun, me pas kureshti. Nëse prindit kanë tonë mu bo mjek, edhe ty nuk t'intereson ajo, shkon me zorë në studime, je projimet me zorë, atër me sigurisë këme qenë i sukseshëm, po s'kime qenë i lundun, nëse nuk je i lundun, nuk je i sukseshëm. Prandaj duhet me gjithë një drejtim ku kime qenë i lundun, po për me qenë i lundun duhet me pas kureshti për atë cendë. Kërëmëson gjëra të reja, njëri ju eksitohet, ose ndjen vetën të lundur. Se kërëshkojmë një vend të ri, e zbulojmë një vend të ri, domethënë ndihemi të lumtur. Edhe një është edhe për xhirat, kur e lexojmë një libër diçka e cila faktikisht na mëson diçka të re, vetvetiu lirohet dopamina, jena të ndihem të lumtur, ndihem të, si më thon, në anglisht thonë fulfilled, tash të plotësuar nuk përkthehet ashtu, po me një fërë aspekti, du me gjithë një dek të studimeve, ku do t'jemi t'interesum, ku do t'kemi kureshti, edhe ku do t'jemi vetën të lumtur, pas taj vjen suksesi, do më vjen edhe notat mira, edhe suksesi pason. Këtu, për me qenë i lumtun, duhet me pas edhe perspektiv, do më dhe tash, me ditë që kur kime përfundu, kime mujt me gjithë pun, ose kime kryu një vend pun e vetë, edhe kime jetu mirë. Edhe prandaj duhet me kombinu këto dyja. Do më dojnë, normal, me gjithë një vend që në jemi t'interesum, po me gjithë edhe një dek të studimeve ku kime gjithë, ku kime pas perspektivë. Prandaj tash une preferoj, kur përshikojmë këto numrin e aplikimeve në për postet të ndryshme të cit, ose konkurset të ndryshme të cit, hapen në komun, ne kemi shumë jurista, kemi shumë ekonomista, kemi shumë edukatore, nuk di ku kanë mështë qenë, ku kemi mi gjatë punë këtyre. Po në anën tjetër, ku na duen do pozitat që me dëvërtet janë, si me thonë, na duen, si përshamon dërtimtar, inxinjer, kështu me rallë, ka shumë pak aplikant. Dhe mëndonë që me siguri ata kush do që aplikon, nëse një në konkursin e parë, po konkursin e dytë gjenë punë. Prandaj nuk është edhe me një farë aspekti problemi i, si me thonë, ekonomik, po është ma shumë problemi edhe që universitetet tona i kanë gjithë ma lekt me i prodhu ekonomista edhe jurista edhe do shkenca shoshnore tjera, edhe pastaj gjdo vit kemi ka 500.000 të cilët diplomojnë, e normal që ka problem pastaj me vendet të punës, po këtu edhe një sen po thonë, gjithmonë duhet me gjithë edhe pikat ku ka perspektivë në të armë. Si përshamë, studimet genetike janë perspektiva e të armës. Studimet lidur me ambientin janë shumë e rëndësi. Planifikimi apsinor, po kërpotemi me ambientin lidur edhe me ato, si më thonë, në psikologi, si përshamë, tash është hapë dega environmental psychology, që dhe tëtë psikologia e ambientit, ku faktikisht studion gjërat të ndryshme se si ambient indikon në psikologjin e njërit, ose si duhet të ndryshojmë sjellet e njerëzve për me pas ma pak emitimet të karbon dioksidit, me qenë njerëzit ma ambientalist e kështë në mërat, edhe duhet me gjithë që këto fusha të reja ku ki perspektiv, dhe më dhe në mendoj. Tash edhe një sen për Kosovë, si për shembull, këtu planifikohet me ndërtu edhe një termocentral i ri, po për me ndërtu termocentralin e ri, neve na vynë elektricist, na vynë inxinjer, na vynë ndërtimtare, kështu më radhë, që mendoj që nëse vjen puna deri aty, ne s'kemi më pas mjaftush. Ne prapë duhet me
importu klaspuntore ose faktikisht inxhinier. Anën tjetër kemi më pas rinin cili është papun. Këtu duan të rinj, të cilët studiojnë me shiku këto gjëra. Përveç këtyre, domethënë që Prizreni është kryeqyteti i kulturës domethënë në Kosovë. Gjatë kësaj domethënë periudhe që jeni vos sekretari i Prizrenit, që e keni ndihmuar më shumë të domethënë të rinjve me çfarë projekte edhe të ardhmen, se çfarë projekte keni pas për të rinjtë dhe për kulturën e Prizrenit? Po. Ne, mbasi fillum me punësimin me bisedu, një nga pikat kyçe ka qenë aftësimi të rinjve me shkallësi dhe aftësi të cilët i nevojiten të rinjve në tregun e punës. Edhe këtu mu i me thonë që deri më tash kemi trajnu me organizatat të ndryshme jo qeveritare, se ne si komun nuk e bëjmë trajnimin e të rinjve, dikurat 600 të rinj, si për shembull vetëm në Filigrani kemi 60. Filigrani është një zeje vjetër në Prizren, po gjeneratat e reja nuk kanë mësu edhe kanë met do mjeshtra të vjetër të Filigranit, gjë që Filigrani një kohë ka pas problem me shqitje. Edhe njerëzit nuk kanë jetu mirë nëse janë marrë me filigran. Po momentalisht, nëse shikojmë trendet botërore, çdo ditë e më tepër, si për shembull puna e dorës, puna e cila është unikate, vlerësohet shumë më shumë edhe mundet të mushit shumë mirë në tregun global. Edhe në atë aspekt, mendoj që kjo ka qenë një perspektivë në një me mbrojt filigranin si ze, mos me u hup, është një trashëgimi kulturore e Prizrenit. Edhe e dyta, që të rinj të cilët janë interesuar në këto, të mësojnë edhe të kenë një, si më thonë, një zeje me cilën ata mund vetë me kriju vendin e punës. Nga këta 60, ne mendoj që i kemi financu dikurat 15, edhe me mjetë e punë. Do më thonë, i kemi blenë mjetë e punës që ata mund me qenë një punëtori në shtëpinë e tyre edhe me punu me fliga. Edhe kemi edhe kurset tjera që shumicën kanë qenë ma shumë gronë, nga se kanë qenë kurset që të lidhen me ose të na në aspektin stereotipik, njerëzit e gjykojnë si punë të grave më shumë, prandaj kemi pas më shumë aplikant vajza dhe gra, po në total në 3 vitet e fundit më i më thonë dikur edhe 60. Disa i kemi dërguar edhe në Istanbul në Turqi me do marrveshje me komunat, si për shembull me komunën e Beylik Düzüm, është një komunë e cila është e binjakizuar me Prizrenin, aty kemi dërguar një 10 apo 15 të rinj që kanë nejtë atje dikurat me më shumë disa muaj, edhe janë trajnu, si për shembull, për kuzhinjer, ose për me bo çokolada, dhe më dhe në aspektin e vetë, dhe më dhe në e kështu çokolada, të themi, pundore, jo fabrike, kështu, edhe në disa fushat të ndryshme, edhe këta janë këty pastaj në Kosovë, dhe mendoj që tash që kanë kryu vendet të punës. Aspekti tjetër që kemi bërë për të rinjt, unë mendoj që reformat të si jemi duke bërë në sistemin e arsimit është shumë e rëndësi, duke kriju, domethënë çerdhe, se arsimi parafillor është shumë e rëndësi për suksesin e më të tjeshë. Shumë studime në botë kanë tregu që nxënësit të cilët kanë shku në arsimin parafillor, në çerdhe, në studime parafillore, suksesi i tyre në shkollë ka qenë shumë më i lartë dhe pastaj kanë pasur edhe sukses në jetë. Deri më tash kemi ndërtu dy çerdhe që po funksionalizohen tash, dy tjera jemi në ndërtim të sipër dhe besoj që deri në fund mandatit do të kemi 4 çerdhe funksionale. Po në të njëjtin kohë në përshkollat e Prizrenit kemi ngrit, kemi pas shumë intervenime në ngritjen e cilësisë, sendi kryesor unë më më thonë, ndoshta tash po lidhet edhe me psikologjin, po sipas ligjit për arsimin parafillor, para universitar, për çdo ndimi nxënës duhet me pas një psikolog ose një pedagog. Në Prizren ka qenë vetëm një për 27.000 nxënës, tash kemi 27. Domethënë kemi arritur kuotën e 1.000, domethënë një pedagog ose psikolog për 1.000 nxënës, po supozoj që në vitet e ardhshme do të kemi edhe më shumë që me ndihmu procesit mësimor. Po këtu si për shembull kemi arritur gjithë përfshirjen e fëmijëve me aftësi të kufizuara në sistemin arsimor. Tani në vitin e parë kemi kriju databazën dhe tani në çdo shkollë ku ka fëmijë me aftësi të kufizuara, ne kemi edhe mësimdhënës ndihmës, të cilët i ndihmojnë atyre që më qenë sistem, mos më qenë jashtë sistemit, po më qenë gjithë përfshirës, me kriju ambientin e tyre social, edhe mundi pjesë e shoqënisë. Edhe normal në drejtorinë e kulturës, rinisë dhe sportit,
kemi shumë aktivitete të lidhur me rinin. Gjërat kryesore janë subvencionet për organizatat rinore, të cilët ne në total subvencionet në Drejtorinë e Kulturës, Studimit dhe Sportit kemi tre fishur. Ka qenë dikurat 100.000 euro, tash vitin e kaluar ka qenë mbi 350.000 euro, po plus mendim shkak se ka qenë pandemia, shifra ka kalu mbi 450.000. Po si vjet nuk kemi mundësi, si vjet prapë do tjetë dikore 350.000 total ndihma në këto, pra duke ndihmu sektorin e rinis, kulturës dhe sportit, mendoj që jemi duke ndihmu më shumë të rinis, gjithë përfshirja e rinis në shumë procese është shumë rëndësi, edhe këto jemi duke bo, kemi pas edhe disa regulore për të rrit. Së fundi, besoj që do të krijojmë së bashku me Bashkimin Evropian edhe një qendër rinore në Prizren, bashkë me një organizat joqeveritare. Kemi pas pak probleme në asamblen komunale, se nuk kam votu që atë kërkes, po besoj që në asamblen e arshme do të votohet, nga se është për të mirën e Prizren, të rinjve të Prizren. Për të tëre që ta do në thënë në detojnë e kulturës e rinjës dhe sportit që ka suspensione për shoqatat e rinore. Mm. Edhe për individet për shumë të rritë që janë do në thënë vetë edhe për ata kanë pas suvencione të ndryshme që si janë me një organizatë vetë si individ? Po, harrova na kemi fillu bursat për student dy vitet e fundit dhe ma përpara se për shumë në bursa nuk është para pa për studentët se studenjë jashtë Kosovës. Në vitin e kaluar ne domthonë kemi tash me shifra së moment kemi ngrit totalin e bursave, ajo jepet një herë në vit, dikurat 500 euro jepet. Kemi pas edhe për studentët që studojnë jashtë Kosovës. Edhe si vjet do të kemi domthonë shpalljen për bursat me drejtorinë e arsimit. Edhe mendoj që kjo është një. Po edhe tek subvencionet edhe në arsim, po edhe në kulturë rini dhe sport, se edhe në drejtorinë e arsimit japin subvencione, po lidhur me projekte të cilat lidhen me arsimin. Edhe aty do të kemi projekte faktikisht subvencionimi edhe të individëve. Po normal subvencionimi i individëve është më i vogël në aspektin e shumës se sa për organizatat joqeveritare. Domethënë limiti për individ vitin e kaluar ka qenë dikur 2000 euro në varësi për projekt. Domethënë ndërsa për organizatat joqeveritare ka qenë 10.000 euro. Po për një projekt. Po fante shumë. Edhe duke për mbyllur program dhe shtanë e me bo një pyqe, kështë pos një slogan për të rritë, që kështë kona e sloganja? Koha e humbur është koha që nuk thejet. Unë mendoj që koha e humbur është koha të si në gjime gjirat kota që nuk na ngrisin si individ. Po si përshamull nëse lexon një libër, ti e ki jetu një jetë ma shumë. Sepse në një libër, mujnë me pas shumë karaktere, po fundja minimumi është një jetë ma shumë. Dëmëdhën, se gjdo liber e ka dëmëdhën, një personaj kërësor, edhe kërë lezojmë atë liber, ne e marim eksperiencen e një personi që ka jetu një jetë të tërë. Edhe kjo në mundet në ngrit në aspektin intelektual, në aspektin me kuptu botën, ose me jetu një jetë jashtë kornizave të kohës tonë. Për shembull, nëse e lexojmë një libër i cili është në mesjet, e kuptojmë gjërat që janë aty. Mundet me qenë edhe një film, po filmat me një farë aspekti ne japin perspektivën e regjisorit. Po kur lexojmë një libër, ne e kryejmë në imagjinatën tonë rrethonat, personazhet, ngjarjet që si ndodhin aty. Edhe kjo na shton në aspektin intelektual. Njëjtë për fushat e studimit që i kemi, që ato gjë që e lexojmë për ato, do të na ngrisë. Nuk, normal, do të kemi kohë edhe për arkëtim. Po, si më thonë, arkëtimi nuk do të më na marë kohën e që neve na vynë mund ngritë si individ. Sa më shumë libra që lexojmë, sa më shumë gjëra që lexojmë lidhur me temat që i studiojmë, do të na ngrisin intelektualisht edhe do të na mundësojnë që nesër mas nesër me qenë të suksesshëm. Nuk mund të jemi, domethënë suksesi pa kapacitete intelektuale është deri diku. Nuk mund të i kalojmë ato nëse kemi limite intelektuale, po prandaj gjë më e rëndësishme për ndoshta sloganit për të rritë, mos humbim kohë
të ngrisim vetë vetën sa më shumë, duke zhvilluar vetë vetën. Zhvillimi i vetë vetës është në aspektin, më staroj, tash, zhvillimi i vetë vetës është intelektual, po në të njëtin kohë mundet me qenë edhe në aspektin fizik, me marë pjesë në qabudej ecjet të ndryshme në natyrë, me vizitu sa më shumë vende, nëse nuk kemi domethënë mjetë financiare me shku, me shtit botën, po së pak mund të vizitojmë vendet të se tjena afer prizvenit, me ecë deri në qabudej ndonjë maj këtu në malet e Sharit, ose me shku në shtëpin e malore në rajonin e Zhupës, ose me vizitu Pashtriku, në kështu më rallë, edhe këto në ngrisin intelektualisht, domethënë nuk është vetëm aspekti që eksperienca krijohet vetëm me libër, po edhe me përjetim, me diskutim me njerëz tjerë, edhe me qenë pjesë e ekipeve. Domethënë, kur luajmë futboll, mendimi jonë për kooperimin shoqënor është shumë ndryshe, sesa nëse kur s'kemi luajtur futboll ose basketboll. Edhe kjo na ndihmon me një farë aspekti, edhe me kuptu se si shkon kooperimi shoqënor, po në të njëjtin kohë me kriju rrjete sociale, që këto rrjete sociale nesër në mas nesër kanë me në ndihmu. Do në ne duhet të gjejmë balansë. Unë nime kam qenë i suksesëm në gjimnazë, do më kam qenë ndër nxënësit e mirë, nuk kam qenë më i miri, asë në klasën time, asë në gjimnazë, po në të njëjtin kohë kam qenë edhe pjesë e ekipit futbolit, edhe pjesë e ekipit basketbolit, edhe të gjitha këto në japin eksperiencët që në jetë kanë me në udashtë. Edhe me një farë aspekti do të na bëjnë njerëz të suksesshëm. Prandaj, mos humni kohë me gjërat e njëta, mundohoni eksperiencën e ju me kalu sa më shumë fusha të ndryshme, edhe çdo gjë që kalohet me mësim, ka një kthim mbrapa, edhe ka një kthim pozitiv. Slogan e shumë i gjatë. Veç, në dhëmë të pjesë të pytja, po vina të pytja e fundit. Pytja e fundit është për këtë njerëzimin në botë, në dhëmë, ju të kishit pas mundësi me bu një fjallim, që në këtë botë kam ju marë vesh juve. Shka kishë këmë tema edhe pse? Për këtë njerëzimin, ndoshta, tash, nëse shikojmë, zhvillimet globale, tash edhe kjo pandemia, se përshem COVID-19, në tregoj që gjithë njerëzime është i ndërlidhën, nuk ka një fshat në Kinë, mundet me ndiku në krejt botën, ndryshimin e jetës e sonë. Po edhe një punë që na e bëjmë sot këtu, mundet me ndiku pozitivisht atje. Edhe pam që, se përshem, vakcinën e parë, gjetën emigrantë të cilët kanë shku në Gjermani. Me një farë aspekti, nuk mujna me i trajtu njerëzit ma në bastë të vendeve, në bastë të kontinentit ga vinë, ose në bastë të shteteve që vinë. Të gjithë jemi, me një farë aspekti, duke jetu në të njëtin botë, edhe nëse dikush, dika ka jetën probleme, pasojat e asaj mujnë me efektu të në botën. Edhe në atë aspekt, duhet të pranojmë këto që tani më nuk mund të mendojmë me suazat e një, si përshamu, qyteti, po duhet të mendojmë me suazat globale për çdo problem, edhe për çdo gjë që bëjmë. Edhe njëna prej pikave kyçe që momentalisht i gjithë njerëzimi është duke u ballafaçuar, që shumë pak njerëz po e marrin si problematike, është edhe ndryshimet klimatike. Ne e pamë si vjet se kemi pas hiç borë gjatë dimrit, kaloi shumë nxehtë, edhe në fund duke prit pranverën, me 21 Mars rani borë e madhe, edhe bora ma e madhe si vjetë ka qenë në Mars. Gjë që të regon që ndryshimet klimatike veç kanë dollë, ose pëndollin, edhe fluktuimet në temperatura kanë me efektu shumë. Ne vitin e kalimë në prizën kemi pas dy vërshime, shumë rëshqitje të leut, problemet tjera me breshër, e kështu më rrallë. Ndryshimet klimatike pëndikojnë në, kemi pas shumë dëme në bujqësit, po edhe në infrastrukturë. Edhe ne duhet të paraprim këtore problemeve dhe gjdo hap i oni me adresu këto qështje është hap i cili kam indiku të gjdo njoni edhe tu duhet të kuptojmë që njerëzime është bashkë edhe duhet të bunojmë bashkë në projekte. Ne si Komuna e Prizrenit, së përshamull, kemi njës para tre viteve një projekt lidur me ndryshimet klimatike që Prizreni edhe me zvoglu emisionin e karbon dioksidit, për në të njëtin kohë edhe mu bë gati për këto.
Do të thonë me pas rrugë më të mira, mos me pas rrugë të tleut. Me pas një bujqësi e cila ka me qenë ma e sigur të ndaj dushimeve klimatike, që do më thonë prodhimet bujqësore s'kanë më shkatru për shkak të reshurave ose për shkak të tatsirave. Edhe këto du më përgadit të gjithë bashkarisht, po spari du të më mundu me i reduktu karbon dioksidin, në mënyrë që mos më shku deri të ajo faza që ndryshimet kanë me qenë aqë të mëlaja se kanë me ndiku gjdo kuj. Edhe që kjo, jemi bashk, bota është një, nuk ka, gjdo njëni ka, si me thonë, edhe të drejta të një barabarta, po edhe përgjëtësi të barabarta, me ndiku pozitivisht në botën ku jetojmë. Dhe si për fundin, do t'ju falenderoj dhe e ndjej për veti që si nda që ju kena juve si kryetar, që edhe neve të rinjve, edhe studentat neve që për nakqyën që në kini mundës të këto, epse kini pas një agent te për të ngushtume, ju falenderoj shumë. A kene ndoj një mesaj për publikun? Kërgjë, shumë mesaj e lashmë, nëse më vinë më smëllon më shumë. Falenderoj edhe juve edhe të gjithë, i përshëndes të gjithë. Sidomos nëse i keni studentët si audiencë, mos të upin kohë, studentë mirë, mos të kërkojnë vetëm diplomën, për të kërkojnë aftësitë dhe shkatësitë. Diploma kërkush nuk e këqyrin nesër mas nesër, që është me rëndësi i këqyrin aftësitë që i kemi, që është me rëndësi. Dhe shumë kërëta. Dhe vëtën kënë usë, prezident Beri Dje Bashkanë, Vitaj Haskukajve, kënë zë i bakën, a ka së të kalla.